Dunja Fatmira, mira, ju keni vajzë 7 vjeqe me sindromën Down. Deri tani, a keni gjetur mbështetje nga ndonjë prej strukturave apo institucioneve të shtetit shqiptar për kurimin apo për ndihmën ndaj vajzës tuaj? Deri tani jo. Absolutisht jo. Nuk keni drejt për shkakun që merrni diçka për fëmijën apo biletati ku kam qenë, un kam këndal për të kam marrë një shtëpi me qira. Vetëm për fëmijën se nuk ma pranon, nasë në kopërt, asë në shkort, nuk mund të afroj për shumë me fëmijën tim, më thëshin. Jam në diru, ma shpi me qera, vetëm për fëmijën tim, për të registru në shkollë dhe për në kopërt, diçka të tjilë. Ne për parë kemi qenë flakë, ta ne kemi ardhë në shpi në spital. Komuna 4.3. Komuna 4.3. Edhe kemi ardhë tu vetëm për fëmijën. Tu në qytetin e Durrësit, ku e qoni fëmijën? Aty në spital, ma trajtojnë jashtë masë mirë, mama në mirë. Është Po tu si ma të rëgënë si kur tjetë princesha e shkollës, ja që ma më jashtë ma se mirë. Jam shumë e knaqëm për të që pak të njëta një vend për të që të mësojt diçka, apo të majtë diçka për vetën, tjetë vetë vetë jetë pak në fëmija i. E le aty, përse e shkonë një mditë të gjithë kur dalin fëmijët, nu jo, absolutisht ja. Rinë vetë fëmija ty, përshem, dhe shumë e knaqëm, e ma në afer, e mësona e mësu, se bile mërë afer të avelinës saj, për të mësu për të lëgjaj. E kam kërkuar në Durrës, në Tiranë, ku se kam kërkuar për shembull, edhe paktën unë nuk është si jam e zojë që dalë në punë, ta lejë atë fëmijë, se që në orën 8 e marr në orën 11 të gjys për shembull, aq kohë nuk mund djesh një punë, paktën për nevojat e saj, jo për gjë tjetër. Se me 100.000 lekë për shembull nuk dalin nevojat e fëmisë, apo e kam gabim. Nuk plotëson të gjitha. Ja drejtoresha këtë na morën telefon, nëse jeni të interesuar për fëmijën, tashun për fëmijën do bëjë gjithçka. Edhe jam përgjigjur, kam marrë, bili jemi prindit e parë që kemi profmin këtu, se vajzëm ka lindë Itali, unë e kam edhe në Çerde, edhe në Kopësht, e kam që kudo, nuk e kam majta si herë për të bërë atë që. Unë nuk, përshëndetje, unë nuk e kam që me asë një vend, dhe s'kam pas mundësi ku të dërgoj asë. Biles atje ku kemi qenë, asë në Kopësht, nuk ma pranonin, s'kemi kushte, jo, po këta dunë fëmi, dunë mësus ose edukatorët veçanë për këte, që ishte një gjë shumë e gabuar, se fëmija im është mëse normale. Sillet është shumë e urtë, shumë e dashur me fëmit, ja këtu ku e qaj në shkollë, në spital, është shumë mirë, jam te për i knaqë nga stafi mësusve që janë aty, sidomos edhe tani që në dha mundësia për këte qendrën këtu, i falenderoj gjithë stafit, në radhë parë se janë njerëz shumë të mrekullueshëm, njerëz me të vërtet që janë për këtë punë. Inshallah do ja dalim si këto dhe ne t'ja dalim band për këto fëmijë. A ditë takova ministrin e mirëqenies sociale, zotin Kloshi, dhe i kërkova, nuk doja favor, nuk dua as i lloj favori, du të drejtën e fëmijës time. I takon kjo kujdestaria kësaj këtyne fëmijëve me sindromën Down, ose si takon. Se unë shoh ca i takon, ca si takon. Kam qenë këtu në Durrës, këto të komisionit, e kam qenë deri në Tiranë, edhe atje më kanë thënë që këto lloj kategori e fëmijëve me sindromën Down nuk i takon, janë fëmijë normal. Mu më bëhet qefi që thot fëmijë normal, se edhe unë ashtu e konsideroj fëmijë normal, po ka shumë vështirësi, ka shumë duhet shumë për kujdesje për këto lloj fëmijësh.